Ma vështirë se kur shkesh pi s'ka moj, ma mirë që ishte. Kanë kaluar më shumë se 3 vjet nga tërmeti 2019-ës dhe në fshatin Malbar të Kurbinit ka ende familje që nuk ju është ndërtuar banesa. Një prej tyre është familja Gjini. Në motë të ftohtë dhe në të nxehtë, nuk qëndrojnë dot në çadër apo kontener, por janë të detyruar të kthehen në banesën e dëmtuar. Kjo e moshuar me bashkëshortin dhe vajzën, jetojnë me frikën se shtëpia mund t'u shembet mbi kokë. Pak më parë ju ngritën skeletin e shtëpisë së re, por punimet u lan për gjysmë. Zonja e shtëpisë, e lodhur nga premtimet e pambajtura, ka humbur shpresën. Ose s'kan ska tan kush presim, kanë thënë ato të firma, atë. S'ke na ustadore, s'ke na punëtore, kam të himë shpitër e vre, për dhe jo, për të bëngat vetëm. S'ke besim? Ha? S'ke besim? Qa pësimi, ka mund se, e si të nese, si plakat e vjetra. Të pajtë me marshë dhe botën e me në pashim. Të vrejgjit se kush ka rikën e vetë. Pjesa me madhe banorve që kanë betur në fshatin Malbardh, janë të moshuar, të rinjt janë larguar. 5 fëmijët e familjes Idri kanë braktisur vendin. Nëna e tyre thotë se ata janë larguar, pasi në fshat nuk ka investime dhe punë. Jo, së të gëtë ardhë me kërkun, i një ti thonë du, shishtë a presh kooperativa, rëpë tjenë papunë, shishtë a presh ferme, rëpë papunë. Fusha, këna ka pas bëjën verë hëgjë, në ka pas të pru mali, nësë rajnë e thonë. A shefe, fusha, kërë që a bëhë të shpaje? A tje ka qënë bëhë basane, gjdo loj perime, gjdo loj më fushët madhe, ja bëhë shpaje. E në unë, si jam me 4 vjetë shkollë, ka qëj vetër ma me pa shkollë, që shtumë qitë dërje që shqipnice kështë qohë.